E para nga ato që tha Ibn Qaymi, tha mbështet ju fortifikatës Allahut. Tha udhë billaj minë shejtani rajim. Tha një tha kodumitat e thone udhë billaj minë shejtani rajim. Unë e pësot po ta tregoj një mboroje qels i mborojes, pa të në thonë me një derë se është atomi i gjinve, sot po tham armë bërthamore. Armë bërthamore e gjinve, është namazi sabaut me gjemot. Namazi sabaut me gjemot. Para ta Enes ibn Malik qante. E dinim se ka qajt Enes ibn Malik. Ma shumë që ka qajt Enes ibn Malik për këtë ngjarje s'ka qajt dhe në kur në jetën e vetë ma shumë. Se në ngjarje ka thonë qlirimin e toster. Një qitet toster në Paris, në tokat e Persis. Lufta ma ashtë për që a zhvillu mes muslimanve dhe persianve, a qlirimi qitetit toster. Në këtë betej, muslimanët kanë hek ma shumë se njëve të gjizë, të eri sa e kanë qliru. Dhe sahabët nuk e kanë fillu luftën në kur pa therë namazi sabaut. A dini përse? As pejgamberi Allahu ku ka shku me një vend ka prit. Nëse ka një ezan, si ka sulmu. Ka respektu në ezanin e ka respektu namazin e sabaut. Për shkak se sunetet e sabaut janë më të vlerëshme se dunjoja dhe çka ka ndarë. E farzi? Farzi nuk ka këndarë që mund me marë. Farzi është mboroje, fortifikat e tan jetës e besimtarit. Për atë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, namaz imam e vlerë, si të transmeton imam Bejhaqiun, Shu'abul Iman, që e transmeton nga Abdullah ibn Omer, i thot, namazi më i çmuar, më me vlerë te Allahu, është namazi sabaut në veçanti, ditën e xhumo me xhumo. Kja është ibadeti më i madhruar, më i dashur te Allahu. Dhe ka arme një transmetim që transmeton Imam Ahmedi, musnendin e ti, Ebu Jala, dhe të qertë të transmetojnë që thot, Allahu Azza wa Jall i ka pëlqej një njeri. Cëllë njeri? Ai i cili në mëngjes zgjohet, e hedh çepën e vet, e hedh organin e vet, i përgjigjet muezinit. Allahu me këtë njeri krenohet në mesin e melekëve. Dhe thot, kush e boni ata që ta lën krevekin ati, shtratin e nxet të ati? Kush e boni ata që ta lën gruan e vet? Kush e boni ata që të zgjohet? Pra ki ju ka përgjigj Allahu Azza wa Jall. Ki tha ka shku për çkak se shpreson rahmetin tim dhe frigën nga dëshkimi im. Pra juve ju kam dëshmitar se do t'ja jep atë që dëshiron dhe do t'a mbroj për asaj që frigës. Para ta para mendoj vlezë ndershëm doj me hinë gjennetin Allahut na energjin batari të imonit si kemi atë as një voltë e gjimës me ngrejtën qarshafi. Imoni ma i holë se qarshafi. Ndërsa thot inshallah te Allahu shahid, Allahu shahid, me iman sa qarshafja. Qarshafi, 3 gram, materona se imani jot, e kom të Abdullah Mesudit, peshosin sa kodre e hudit, pra ta t'i s'ki e fuqi me ngrejt batanien tonë, as t'je bën tonë. Për shkak imani dop, fortifikata me emire besimtarit, kusht namazis të bat. Pra ta një si bimali këqante, pse qante? Tha e që në ka ndonë këtë luft, Pasha Allah, dunjoja dhe çka ka në ta, me na e pas dhonë, nuk mund barazot me atë që në ka hikë. Që e këndohë? Ta pa pritë nasë në sulmua në armikë para sabajtë. Dhe u angazhua mu preokupua me ato 3.000 apo 30.000 ushtarë në balavacim me 150.000. Ta që shumë luftum deri sa, kur e qliru më tha qitetin e pomë se kishtë e linë dili. Besoni tha që atë gëzim tha asë një minut, asë një qasë se kena përjetu pi piklimi se në ka ikë në mëzë të bo. Dhe sa ta qua të atit një mëjt pas ka vakë, shti e ma i bashkoj. I vetëmi namaz që nuk bashkojt, i vetëmi sunet që nuk lijet, ullëtar edhe vendas, i vetëmi sunet që i falet edhe mas farzit. Se kemë rrisa bo, sunetet janë të cilët falen mas farit para lingjes apo pas lingje dilë. Për çka këse kia është mboroje e muslimonit. Pa këta njeri është i qarmatos. Pa këta është i jo i mborojt. Pra atë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a i që e falë namazin e sabaut në veçanti me gjemat, a në mborojën e Allah. Letë këtë kujdes mos të angacmon në dikush.
se nëse e shqetson dukush atë namazliu në namazit të sabaut, Allahu Azza wa Jall ka për të zonë. Atë që e zënë Allahu ka për të ndëshku. E atë që ndëshkon Allahu thot me fityr në gjehenem ka me qu. Allahu del mbrojtje. Përshka kësa Allahu Azza wa Jall hayy ala salat. E salatu khairu min an nawm, ti ju ki përgjigj dhe ke besu. Kja fortifikata e parë. Për namazin e sabaut me xhamat. Ata që i kanë problem me gjinët namazin e sabaut me xhamat. Mashallah, në vetëm ne të vazhdon. Unë po tham 40 ditë duke u bazuar në hadith pejgamberit Allahut. Edhe pse e kanë parasysh ka polemikën e dietarëve të hadithit rreth këtij hadithi, mirë po ne duhet të mëditë çështën siç ka ardhur që transmeton Ibn Majah. 40 dit kush emrin të këpirin fillestar i ka di garancione. Garancioni nga munafikëllëku dhe garancioni nga zjarë mi gjenemit. E pejgamberi Allahut me ligjë dhe hadith që transmitohet kur dishon të nimonin e njonit si e verifikon të, si e vërteton të. Han kalxona se në kanë qef ti din për qertë. Jo, jo, për veti, si jam të të thonë për qertë me gjiku. Ti për vetën tanë, ti për vetën tanë e kësirë ku je. Pejgamberi Allahut kur dishon të nimonin gjikujt, kur e falë të sabahut në këtë ka, a është filoni prezent? Jo, sot sëm pas ka dalë. A është filoni prezent? Jo, valla, sot sëm pas ka dalë. A është filoni prezent? Tha jo, sot sëm pas ka dalë. Thonë të pejgamberi Allah, namazi ma i eron për munafikun, është namazi sabahut dhe jacis. Me ditë që qanat se qka kanë ta, me ditë ata qfar pëllimit ke kanë ta, kishte ardë zvaritur, zhak. Se kuraj që e hapi kupën botërore kishte ardhur ashtu zhak. Jo me hap kupën botërore kishte ardhur xhami me u përgjigjen thirrjes Allahut Azza wa Jall. Për këtë arsye kur e këshilluan Said ibn Husein kur u plak, 40 vjet tek biri fillestar kur si ka ik. Mbas 40 vjet u smund tan rri se Allahu Azza wa Jall ka arsyetu. Tha e ndëgjoj fjalën hayy ala salat dhe unë shpi. Ah, sa rob të këshije mi bon, tha pa na thirrës po shkojmë xhami. Do dhe përduhet bojezini me dalë me thonë, haja në salat! Të në thaj, njësë përshkojmë, shko mëra për para. A i dhënë të shko për para. Ja sa i dhë me artë të në në hitë zvim, rjerë në motë motë, edhe thojmë, insha Allah, gjenet li me Bubekër. Bubekër? Omer ibn Khattabi ishte i plagos, ishte në kom. Mësuar a i dhënë më khara me thotë, une jam a i cili ka mundësi Omer, që e ka upëve dijen të zjoj, që që zjojnë, qëfar formule din për Omer, të në këshirë numëni që zjoj Omer, dhe shkoj të vesh i thot Omerit, ja Omer, as-sala, namaz, ja Omer, ngritët Omerit, thot po valla, s'ka hi se në islam, aj që s'ka namaz. Ato nuk ishë shqin namazin shpi. Abdullah ibn Omerit, thaj cili nuk prezenton të namazin me gjemon sabatha, më nërën dishojsh mi në nda. Mendojsh mi keq, ka mendojsh e ja Abdullah, thashmi ja ashtë i smut në trup, ja i smut një mon. Ja i smut në trup, duhet me shku me pa, me mjeku, ka arsijet e Allahu Azza wa Jall, dhe se va për t'i ka, ja raj një mon. Për këtë arsijet më buroja me emir, ti që i vuan nga mësishi, zilija, ti që i muan nga magjia, për thot njoni për gruja, he gratë, leta falin namazin kohën e parë. Ska bela me modhe për shejtanët se me fal namazin kohën e parë. Sa ti një zoni? Leje fshinsën, leje fëmijën, leje lej punët, leje turshien. Mjësja namazit, namazi ma i dashur të Allahu anë fillim të kohës. E mos u banë si munafikët që thot për jamere Allahut, a i kini pa munafikët, thot e për cilën e vëzhgojnë din pas ka vakta lohë. Pas ka vakt e la, ku të bëjë që të rivakt me hi, që u anë tha e madhrojnë Allah në vetëm pak. Ata të cilët e fashin namazin me nxitim apo në kohën e mram, i konsideroj për nga meri Allah në këtë adith munafik. E para mendoj atë që se falin iq? Qka ti thojmë në këtë? Aman, duman, vishë mështë të thuj, jo musliman, unë s'ju tham falnu. Falnu, unë i tham. Dhe me tha, po mos na trishto. Po mirëbe, një këpuc, një nolle, ku të këpucet, unë s'pa tham heke qetërën. Unë po tham gjithë edhe këta hec me di nolle, se s'ka hije me hecën me një nolle. Për këtë arsije, po tham, pa namaz nuk ka gjennet.
Pa namaz Allahu nuk të pyet as a ke agjeru, as ke dhon sadaka, ki shku në haq, ki bo umre, ki bo të mira, Allahu nuk të pyet. Mas mani të pyet për namazin. Kam boroja që Ibn Qayyim thot, para ta thot, nëse ke probleme, kërkon dhimbje Allahut azza wa jalla.